Do luftë të vërtetë mjekërzi? Shtrëngo fort rripin! Ndoshta ka ardhur koha që të shtrohem dhe të gjej një punë të ndershme. Po, po çfarë po them? Unë jam mjekërziu. Jam më i guximshmi dhe më i tmerrshmi pirat i shtatë deteve. Mjekërzi, miku im i dashur. Ditë e bukur për luftë apo jo shkëlqesi? Na duhet ndihmë, Prado, ku është mjekërziu? Mjekërziu u kthye në ishull, shkëlqesia juaj. Piratët janë si gratë, nuk i gjen kurrë kur të duhen, gjithmonë aty kur nuk i do. Roje! Roje! I urdhënoj me ma hiq presysh menjëherë! Je martume? Ja. Beqire. Kena punu me tre turne e kena lujt fenë. Ini mësu, pi Coca-Cola, ha banane. Përshëndetje djema. Wow! O, të keqen e mamit! I kaloni pushimet këtë verë? Pushimet, ke shpia ime. Pse? Pse pushimesh? S'kemi lek. Kam provuar të dobësohem dhe dobësohem dhe sëmurem. E, është pasion e ngrëna. E shikoj edhe e gatuaj dhe nuk e ha. S'ka me kanë me dalë vetë. E vetmuar. Përshëndetje shoqnia TikTokut, sot është ujki me krrabë, me krrabë me daglla, është shumë daglla. Qa kërkoni nga jeta im? Qa kërkoni? Qa kërkoni? Mos më bëni të dalë mo nga vetja. Mos më bëni të dalë mo nga vetja. Qa kërkoni? Shikues të dashur, sipas ngjarjeve dhe studimeve të fundit, kemi ardhur në përfundim që ne, si shoqëri, kemi shkuar për lesh. Kam bërë një gjë shumë të mirë sot. Aha. Kam bërë një top mut që ta hash ti për drekë. Të bëftë të mirë. Ty, injor. Patjetër, o princeshë. Oh shtëpirto. Arushi pushi. Ku ishe ti? Ku ishe ti se mori malli këtë zemrën tate për ty? Do martohem së shpejti dhe do ta shikoni se me kë do jem. Dhe atëherë, atëherë do t'i bini murit me kokë. Rob shpije, ke afat 24 orë me pastrua emrin tem. Mos e gjeç at djalin që e kom pa sy në ballë, ti nuk bo ajër mo. Gocë të reja, mos pyt mo. Gocë të reja, ku manë re? Kanë vo dohonin, dunë pare, o ropën ju trivet. Ivandeti, Ivandeti zgjep smuti, se nuk merr vesh ti se ça po flasim këtu ne gjëra serioze. Ç'janë këto njerëz pa buksa kështu me këto njerëz pa perspektivë për jetën. Sa të shpifur këta fshatarët. As mos ma përmend. Shkëlqesi. Sa të shpifur këta fshatarët. As mos ma përmend. Shkëlqesi. Denisa ka gjysëm ore që po mëson biçikletën, s'dinte fare, po shiko si ikën, e mësovi çupa. Op, i ra pej, ja, op, e mbajt, ja. Shumë mirë. Jo mi gazetare, më qa thu? Të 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 të, të mbylle halën. Po të lutem. Më bërë halën, thash. Zonja Fatime, të lutem, jemi në transmetim drejtpërdrejt dhe dëgjohemi nga të gjithë njerëzit. Bërtita ato shtëpi, unë nuk bërtita atje ju. Po je në transmetim live dhe çfarë bërtet në shtëpi dëgjohesh dhe këtu. E di ç'do të thotë kjo? Ti nuk më urren më. Unë jam Bricjap. Ne ju urrejmë të gjithë. Përsërite pas meje. Unë jam i egër. Unë jam i egër. Me më shumë bindje. Jam i egër. Po përse ishte kjo shoku? Dhe bëra kastile. E drejtë. Po kjo tjetra për çfarë? Kjo ishte për qejf. Unë këtë e bëra kastile. Ore vlla, unë jam më vipi, më i bukur. Po jam i bukur, a kupton? Vetëm se kam ngel pa lek për moment. Shikoni këtë për qef, shi sa, sa i bukur jam. Unë pra jam më bukuroshi. Ja, shko, shko ça bën, si kupton? E di ç'të bëj ty për qef. Ty e di ç'të bëj ty. Bravo. Shiko ça bën. Thash, ej mami, thash, ma sjell mami ti gotë kos, thash, se mu tha goja. Ma pru mua, je? Thash, ej mami, thash, unë. Që është kjo erë, thash, këtu më goti, mami, thash. Jo, ej mami, tha, që erë, tha. Thash, mami, thash, pije te, thash. Jo, tha, unë nuk e pi. Pije, mi thash, te një, thash, pije, thash. Gotën e kosit, thash. E, Si mund të thush ti që unë jam e shumtut? Më thuj si mund ta thush? Me qenë qartë me thonë që unë jam e shumtut. Unë vetëm se jam e shnosht. E shnosht pa. Po nuk ke ça më thu fytyrës time vlla. Doni luftë ju? Ju tregoj unë luftën. Robi mirë kam qenë gjithmonë. Po më ka bo halli. Kjo këtu është Megi. Unë jam një lopë. Fol, jepi fol, s'po dëgjoj Po normal s'ke gjo me thonë Justifikim me pa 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 Aman o mresa vetëm shifeni këtë lopën hollandese, këtë bullicën, si është si autokombajn, edhe shifeni se ça njerëzish më shajnë mu. Kjo është torrollake gocë. Si më sha ti mu mi zemra, ça të bona, unë s'njoh fare. Të ma rroftë zoti, në të vizor si qenke dhe femër. Ashtu ke për të ngel ti në derë, s'ka për të morë kush. Aty ke për të ngel izmeqare non se bams, zgjie baruke, zgjie be. Mos u martofsh kurrë, ngelsh pa burrë ishalla të gjithë jetën tate. Nuk më duhet fare nëse familja jote nuk ka... Çfarë gjëje nuk ka? Bukë. Ha! Për këtë duhet ishe menduar vetë përpara se të bëheshe fshatar. Mbarova punë me këtë. Hiqeni që këtej. Tjetri! Lordët do të prezantojnë djemtë e tyre si kandidat për fejesën tënde. Çfarë? Të gjitha fiset kanë rënë dakord. S'du burrë, Unë i s'kam besoj. nevojë për burrë. Po i besoj. Unë pi kasën taj, pi mi ftera aty bëj fërgesën teme. E në mi të nxjerrë të vogël kënaqem. Merida. Ue, çfarë atletesh? Ku i ke gjetë mër gabeli dreqin? Këto janë prodhimi më i fundit, shoku. Ik mër se e disha, ma jo mi lodh nga ata, ma nuk duroj do t'ju vjedhin robëve të mi, ma e kupton? Njerëzit e tu? Jo, njerëzit e mi, po njerëzit e tu pra gabelet, na u nxi uji, na u nxi shife si e bone pishinën. Mm, shpirti im është shumë i zgjuar. Jetë ti po do me e po luk tak tak turgurur tak kreta meriton një femër klas tak tak turgurur tak Jo me mu, pinguini i vogël. Jo me mu! Çfarë je më? Jo me mu, më qërë. Ujë te penxherja, bufera, kontriminerja. Aty erdhi macja, bufacja, kontriminatja dhe hëngri pite, bufite, kontriminite. Unë kam probleme specifiki, specifike me nuk, nuk jam nuk jam këtu mirë. O Robert, për zotin ti më shkrin. O shok, nuk jam Bujar Qamili unë, bëj përshëndetje. Do përshëndetje shko ke Bujar Qamili ke Xhavit Dede edhe të përshëndet. Na leni rahat se kam hallet e mia, të rrit, t'ju përshëndes ju të gjithë me emër një nga një. O se pse i vën kaq shumë make-up o Sanidad? Oh, ka lezet? Se ka lezet. Seksi, seksi. O, Seksi. Ka Sanidad. Mirë. Pse s'gjen bukur? E, bukur, bukur, hajde danoça. Mos besoni, se po besuat bini në gropët. Më mirë e lini në dorë të Zotit, sepse po ta duash një person me shpirt gënje shumë shpejt. Vetëm ta kisha rrahur një herë atë. Të gjithë më kanë thënë pse nuk e rrafe, por një grusht donte dhe të binte matanë. Çfarë të tha tani? Tani më tha nuk të dua, se i hedh kjo magji, më është magjistret kjo moj. Kjo i ka hedhur magji. Zoti madh mos e bëf pikën e hajrit. Mos e bëf pikën e hajrit. Inshallah mos e hedh të njom në prerë. Çfarë do bësh nesër pas pune? Nesër mbas pune. Po. Nesër me kismet do var veten. Keni pushime këtë vit apo jo? Unë faktikisht unë pushim jam tonë kohën. Më shkruaj pak në privat, se shpirtat, të shkruajnë ty kush je ti, të shkruajnë ty. Mos je Zamir Manu ti apo kush je ti? O zot, Zamir Manu, Green Costi. Me, me falni, është i smur djali? Çfarë? Djali është i smur. Po jo më larg qoftë. Ajo është lesbike, mor dja, mor burr. What the fuck? What the fuck? Ju mafia di spaghetti, ha capito? Una mafia scema. Mafia di pomodoro. E ha fatta da. Bo 15 kg qumësh, mashallah. I am Suada Muça, baby. Të hëngërt motja të hëngërt. O rrugaç, shetbalik. Kush të tha ty mi dashuri që si e bukur? Kush të tha ty moj nënoqe që si e bukur? Ti je dritë moj, ti je dritë moj, boll i besove këta debila moj. Nuk e shikojnë dot që shohun te ty, nuk e shikojnë dot ata.